Përshëndetje mësimdhënës. Në videot para proke e kemi pasur mundësinë që të njihemi me të gjitha modulet e platformës elektronike për këshillim dhe orientim në karrierë dhe ndërtoj jemi njohur edhe me testin e potencialit. Gjatë atyre video e kemi kuptuar që testi i potencialit ka për qëllim që nxënësve t'ju ndihmojë që t'i identifikojnë potencialin e tyre për të përvetësuar njohuri dhe shkasinë të ardhmen, dhe se si niveli i këtij potenciali ndërlidhet me profesionet përkatëse. Prandaj, ne do e shtjellojmë se cili është interpretimi i testit të potencialit për profesionin e agronomit. Tek agronomi, pra përveç informatave që i kemi parë dhe videos, ne vim, kur e përfundojmë testin e potencialit, e kemi mundësinë që të kuptojmë se në cilin nivel qëndrojmë. Nga 1 deri në 5, ku niveli 1 tregon që nuk kemi potencial të lartë dhe nuk kemi shumë kompetent në atë fushë, dhe niveli 5 që tregon që jemi shumë kompetent në atë fushë. Testi i potencialit ka 4 kategori: gjuhën shqipe, gjuhën angleze, matematikën dhe detyrat logjike. Dhe kur i përfundojmë të gjitha këto pyetje, për secilën nga këto kategori na ofrohet niveli të cilin e kemi arritur. Me ngjyrën blu apo me ngjyrën e kaltër, testi na tregon se cili është niveli që e kemi arritur dhe niveli i kërkuar pra paraqitet me ngjyrën e hirit. Siç po e shohim në vijim, në gjuhë shqipe niveli i kërkuar është 3, pra për të qenë agronom i mirë, ne duhet ta njohim gjuhën shqipe deri në nivelin 3 sipas testit të potencialit. Duhet ta njohim gjuhën angleze në nivelin 2, duhet ta njohim matematikën në nivelin 3 dhe duhet ta njohim kategorinë e detyrave logjike në nivelin 4. Niveli ynë i arritur në gjuhë shqipe është 1. Niveli ynë i arritur në gjuhë angleze është 3. Niveli ynë i arritur në matematikë është 3, është 1 falni dhe në detyra logjike 3. Siç po e shohim, ekzistojnë dy nivele deficitare në gjuhën shqipe. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që nxënësi nuk është aktualisht kompetent që ta ushtrojë profesionin e agronomit, për shkak se ai e ka nivelin 1, ai apo ajo ka nivelin 1, kurse niveli i nevojshëm, niveli minimal i nevojshëm është niveli 3. Pra, ekzistojnë dy nivele deficitare. Në gjuhë angleze, nxënësi qëndron mirë për shkak se niveli i kërkuar është 2, kurse ai ose ajo e ka arritur nivelin 3. Në matematikë është ngjashëm me rastin e gjuhës shqipe, janë dy nivele deficitare. Dhe po ashtu në detyra logjike është një nivel deficitar. Çfarë nënkuptojnë këto nivele deficitare? Kjo nënkupton që nxënësi duhet të konsultojë literaturë shtesë, mundësi të reja apo mundësi shtesë për zhvillim profesional, të ndjek punëtori, të ndjek trajnime, të zgjedh kurse apo lëndë të cilat i ndihmojnë atij ose asaj që ti ndërlidh, të krijoj pra nivel minimal të kërkuar të kompetencave konform niveleve të caktuara në testin e potencialit. Interpretimi i rezultateve të këtyre testeve është i njëjtë për të gjitha profesionet dhe për secilën kategori, varësisht kërkesës së profesionit. Kur kalojmë në një profesion tjetër, sigurisht do të shohim që niveli minimal i kërkuar do ndryshojë për shkak se varet nga specifikat e profesionit dhe nga natyra e punës në atë profesion. Mirë, po qëllimi është që nxënësit për çdo profesion që e zgjidh, të ndihmojmë që të kuptojë se si qëndron dhe cilat janë mundësitë për zhvillim të matutjeshëm profesional. Faleminderit dhe miropafshim.